Shkojnë tek Harris, mushesh do të tonë. Por pjekja e fundit shkoi hoq. Mikael Etmusic nuk mundi ta evitoj humbjen e yllit ndaj Trepçës në shtëpi. Mitrovica si triumfuan në ndeshin e tret finale të Artmotion Superligës në basketbol, duke e vazhduar betejen për titullin kampion. E emocionet të tifozët nga Mitrovica Torcida ishin të jashtëzakonshme. Ata nuk mund t'i mbanin lotët pas fitorës së arritur. Ndeshja në palestrën 13 qershori ishte dramatike, fituesi u vendos fare në fund. Golden Eagle Ylli ishte afër fitorës pasi po avanconte me 9 pikë në çerekun e 4-të. Megjithatë, mysafirët u paraqitën më mirë në 5 minutat e fundit. Ata ndërmorën një seri prej 13-0 duke e përmbysur rezultatin. Në këtë periudhë Ylli shënoi vetëm 3 pikë. Në fund Trepça triumfoi 58-55. Lideri zetarve në këtë triumf ishte Drilon Hajrizi, i cili realizoi 21 pikë si dhe mblodhi 9 topa në tabela. Ndeshja e katërt finale zhvillohet të enjtën në Mitrovic. Aktualisht Ylli ka 2 fitore kurse Trepça 1. Kampion shpallët skuadra që arrin 3 fitore.